Përfshi. Benita me pak fjalë thot, pasi ja the ti e para, se ishte unë do ja thoja e para, po s'ka gjë, unë nuk e marr për kështu se më mirë që ndodhin situatat se merren vesh njerëz. Ajo direkte, nuk erdhi me pastërti, Alba më tha shkurta kështu kështu si do ja bëjmë. Se unë kështu jam tip kur jam me pastërti vi edhe them, e mora vesh kështu si do ja bëjmë. A e vete që tha shkurta? A e vete që tha shkurta? Unë e thash, si ta tha ty shkurta? Edhe u kthy ka ti, jo thash, s'ki nevojë thash, mu kthy ka shkurta, thash, po ka dhej fjalët. Prit, të them diçka, e di pse pyeta si ta tha shkurta? Për me pa si interpreton ajo fjalët, dhe pastaj, unë do të pysja ty, shkurta si i the, dhe pastaj do dale në kamera në prime. Po. Dhe unë shof, kush është real, kush është real, kaq. E, po. Ama unë pys gjithë, që të shof si e përcjellin, dhe kur del në prime, shof kush ka qenë i saktë. Me ty. Po. A folëm më ngjas? Jo, Ti the si e ni, unë e thash si na ni, do me thonë për fakt, unë e kisha vazhdu gjumin me ty deri kur isha kon këtu, se unë sa s'kom të keqe. O, s'ka kush të keqe, mos më pengon ajo heq sa. E po. Se unë mus ma një në flaj edhe në albile, sa Po, për atë po, punë ama alba ti se ke ndëgju ato, krejt kjo, mish pak, shiniti, shiniti, tash bënë reale, se unë së shoj pe, gjithë shka që është jashtë realitetit, unë së shoj pe. Jo, jo, më thuj, Doni me di që mu që toni 24-7, unë së shoj pe gjithë shka që ka të bëj me ranën, me mashtim me ju të vërtetë. Mirë te po prezantoj karakterin tem. Edhe na ranën manipulime si Momentin që e niti, Benita, këto, tha ka kesh kuptu shkurta. Pse më the mu ka kesh kuptu shkurta? Se ma tha, vesh një që të menuna, se jam smut pak, një sekund. She Benit. Që ka dalë një sekund, se unë e menoj edhe mu më bjen men, se diçka tha, Qa tha? Po nina keq. E kum bo tha mu një keqa, edhe në qato ju kum drejtu. Thash jo thash se, jo thash se pas ka keq kuptu shkurta. Në prime, Në Se i ke qato. besu asaj, i ke besu asaj, Po edhe i më ka zemra besu tash unë s'moj ty. Po s'ki drejt më Po po unë kam drejt me reagu Po kur më akuzon mua, o shpirt. O shpirt ti reago. Kam drejt me reague. Kape shkrepzën ka dhe këtuën, se mos më intereson. Kam nevojë se veni shko faj. Nëse ko faj individi, unë akuzoj individin, mirë po jo vendin. Shkurta si ja the edhe njëra saj. Wow, ballafaqo, wow, wow, i Benit. Shkurta si ja the edhe njëra saj. Jo, unë po të Po. them, ma qa saj, unë s'po di sa herë me të thonë. Tash edhe unë me ardhën, unë thot kjo mu diçka, edhe unë direkt mu të gju ty. Oj, oj, S'është në Oj, rregull shkurte. ashtu. Ka keq kuptu shkurta, s'ka keq kuptu shkurta. Mu ma tha që atë fjallë, më se kum bo mu një keq. Po. Pra po them nëse s'po gaboj. Direkt Po ma qa atëherë saj si e kone fjallë. atë me lexu mesazhin O, saktë edhe shpirti jame, unë ke qitë mu në pozitën që të mek po keq kuptoj. Ti si ja the? Une. Ti si ja the? Ha? Ti si ja the? Thash, a po vjen shtrat me flejt une, se Benitës pi përshtatët me flejt me ty. Ku qëndron e keqja? Qa Vetëm kom keq kaq kuptu fjalë? une? Okej. A po vjen, thash, te une, tha se pi përshtatët Benitës. Jo, tha, unë nalt, tha, nuk më marr, thash, as unë poshtë nuk më marr. Okej. Po, se edhe para shkurtës ma tha qatë fjallë, që unë e nalë s'po muj, po, me shkurt, tha, se Po, nëzat, nëzat, nëzat edhe na e kena, po tash nuk mundet me vendos ajo për shtratin tonë, se ajo shtrati është faktikisht, jo tha edhe jam jo tash, që shto buk për mës, kur i bën mirë dikujna edhe ta kthen me të keq, men për tjera herë, shtratin tonë me kurkun mos me ndo. Jo, përderisa- Njëjtë edhe ti, Shife, po Benita, tom, hiq me Jo, kurkun. në ja lo derën hapur se Jo, nuk valla, jam hiq me hiqit. kurkun se njerëzit janë buk për mës. Jo, Benita, përderisa i thash unë hajde, deri diku është i joni, e din? Është. Me ta thënë drejtën, po. Për derisa Është, u kani jo, ti, ja, jo. Po Tani qyre këtu ajo nuk mujna cilët na- si cilët, unë prapë s'do ndaloj Benit, s'bëri qyre, mirë. Tash për shembull ti, ajo ardh nalt. Unë s'kom drejt më thonën, je zhdrëposht. Atë kom pranu Po, në fillim. asë nëse llogaris si shtratemin. Po, po, Nuk pisha, e llogaris. Edhe ti përderisa je bo pjesë që ati shtratin, s'kom drejt kur dush më thonë rrik, kur dush shka. Pse e kom zonën e para, tash me lujt ping-pong me tyje. Përderisa të kom Po, pranu ti je kuptoj, pjesë po, që ati kur shtratit. dikush thot- Nuk është etike, Benit. Nuk është Okej, etike. okej është, po kur dikush thot, po nina rahat me një person, a mund është me shku nalt, a, Mu, na e di pja pse bojna pëlqen plus kjo, një sepse zgjidhje. Unë Këtë mendoj që që ajo thotë unë, e s'është thotë edhe për të ty, kundër. kupton? Unë mendoj që ajo nuk është kundër juve dyja me ase, po Unë e ndoshta di që nuk rahatin e është vet, kundërt, nuk po do me ama prish se mënyra si po si e venon. shfrytëzon situatën, të më vi mu këtu me viktimizim, me intrig, nuk është mirë. Se një njeri i pastër, edhe që sillet me sinqeritet, edhe me pastërti të sinqert, vjen thot, Alba, mora vesh shumë thamë kështu, si do e zgjidhim situatën? Edhe e pranon qatë Ajo ka sen. punë Po sipas jo, menimit të vet. nuk ka lidhje, menimi vet, Benit, ajo ka menimi punë sipas vet, menimit të vet. menimi vet Sikur ti tregon tash po do me intrigën. ndru shtratin e me thonë vëlla Benita Çdo kundër kush, meje. jo shkurta, more, më jo, më nëse mos më po hiq. stop pak këtu te unë. Çdo kush e thot menimin e vet. Mënyra si e thot, edhe e përcjell tregon se çfarë lloj njeriu është. Dhe unë nuk ndryshon fakti që është thëngjilli mbulum. Njeriu mendimet i Dhe unë nuk jam ndërton pas budallë asaj çka vjen menon. njeriu me viktimizim mua këtu. Qyre, me ndihma se një njeri që ju drejtohet juve, unë s'jap llogari. Jo, jo për ty. Jo, jo, jo për tipit, jo, unë po ta prezantoj. Se mu më pengoj, të më thonë, vlerësimi i Benitës. Mu, qysh sillet ajo me juve, mase që e merr një mesazh prej meje. Po. Mënyrën se qysh i krijon mendimet. Ajo mendon që nësë shamo të zotë. Është përgjegjësia e saj, jo, jo, të di unë këtë po, gjë. Nëse ajo mendon se momenti që ndërrohen shtratat, ajo mendon që mos u je prek diçka ose mos i lëndu diçka. Ajo nuk mund me kon ashtu direkt që Ajo që thot, unë jam 18 vjeç edhe di, dhe që din t'ja bëj e tjerëve, hajde bye bye zemër. A mund s'jep llogari me ndi që krijojnë njerëzit? Unë s'jep llogari. Jo, ti s'jep. Apo më kupton? Një njeri që i përdor gjitha këta lloj detaje në sjelljen e vet. Hajde bye bye zemër me jërim, edhe intrigën që ma bëri mu te muhabeti i listës së pjesës së pjesëmarrjes në Big. Edhe ky muhabeti këtu. Apo lëndova, është komplet intrigë, thëngjilli mbulum. Asgjë s'ma ndryshon dot mendimin. Dhe e respektoj se është femër, është njeri dhe 18 vjeç. Edhe unë nuk merrem me atë. Ama mu nuk ma ndryshon dot mendimin që është thëngjilli mbulum. E ka karakter thëngjilli mbulum sepse ajo gjithë jetën jam e sigurt. Unë personalisht nuk e njoh as prej jashtë, je e mirë, je e mirë. Nuk e njoh as këto. Ama jo je e mirë dhe të bësh drama queen. Për mua ajo as venin se ko. Me shapishe edhe ti sa shumë po komenton unë sot kur me Edin kur ashtu që që kohën që ma bëshe leje, mos ju hakmerre, kështu e kështu. Po, po nuk i hakmerrem. Jo, nuk hakmerrem, unë nuk i bëj asgjë. Unë nuk hakmerrem, unë kam jo, jo, drejtën tim të them mendimin tim. Janë dy momente. Po, po, bishë, ti tentoj që më Janë dy momente, nuk hakmerrem. Jo, e di kur do ishte po, hakmarrje. Hakmarrje do ishte në momentin që gjëjen që ma bën ajo t'ja bëj edhe unë. Nuk po them që po hakmerresh. Unë kam drejtën time të jap mendimin tim. Shumë, po debaton shumë. Po çfarë lidhje ka? Dua të debatoj sa dua. Po, po, do dojsha me debatu, po ti do unë ndërhysh po, edhe unë. Po, au zgjat aty, debatova unë. Ndërhysh edhe merr edhe Po ju çfarë bë çfarë? Çfarë? Unë s'i marr leje kurrkuna për mendimet mia personale. Po pse debatoj unë nuk më bën mua njeri të keq. Pse debatoj unë për të drejtën time? Këtu mendimet tua. Po, po, kjo nuk e mu vike për mas, le, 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 le. Shkurta. Nëse nuk du mos me lon se lo, sikur kjo. Apo do me Jo, s'është sikur unë. Mos ma he. Jo, mos ma he. Mos ma he. Po mos ma he. Nuk është mos ma he. Po mirë pse vajza po s'ki drejt me ma he. Po s'ki drejt me ma he. Po mirë ma he prek më, se unë e di që kemi një lloj afrimiteti. Tani ti i shkon brapa personit tjetër për t'u hakmarr. Unë këtë gjë s'e bëj. Ma hine. Ha, më që bëjmë ne femra femrës kështu. A pse bën ashtu? Po pse ma hine? Jo, ja paske hi. Eli këtë e bone që të sen. Jo, jo, mos i ngatroni situatat e juja me mua. Të japu mendimin tim, në debat, kjo nuk më bën mua njeri i keq. Edhe unë e japa veç mendim. Për mendimin tim është nuk krahasoni me ty. Po ti the që do shkosh t'ja bësh, edhe unë po thoja për supozimin. Kush tha që do shkoja? Unë do ja kthej. Pse s'e bona pra? Pse s'e bona? Ja bësh unë nuk mbaj përgjegjësi. Ti ai vlerëson, unë po flisja për gjë. Po ti vetë ke thënë që ke dhënë premtimin unë do i sjell çdo kujt si sillet. Trajtim, trajtim. Trajtim edhe veprim ka dallim. Sjellje trajtim. Trajtim edhe veprim ka dallim. Si e trajtimi, me veprim apo pa jo, veprim? Trajtim të mush me bo përmes gjuhës, jo përmes veprës. A pe ndëgjon përgjigjen? Po edhe gjuha është vepër. A gjuha është vepër. Çdo lloj që çka bune ti mu çka është? Vepër është. Vepër dhe pa dallon për fjalës. Dallon, po kjo prejke. Po dhe fjala vepër është, se me fjalë ti dikton gjëra. Se edhe ti ma bo qishtu se bëjt ma, dhe se nuk Trajtimi ka forma populare dhe forma fizike. Masi që ka shumë të ka prek. I keq interpretoni gjithë gjëra, po me ne nuk funksionon. Me këtë zemrë. Me ne, se u bët ju bashkë, u bët një banor ju me ne. E di shumë the, ti më the, më fale, shko. Alba, çfarë do thua? Të mendon çfarë do thua? Të më kthen përgjigje automatikisht këtë më një në këtë momente. Ja, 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 apo është se të dash kohë me me ndërtu këto që sapo e the. Para syve të sojna, që të kom thonë, mos keq kupto. Kom bo më një keq, ka keq kuptu, po ka keq kuptu, po po thom fal për zemrës. Po tash e kuptove. E kuptove që ajo ka dhënë mendimin e saj pa dhunë në mendim. A mos kom dhunë kush e keq. Pas na keq kuptu, bro. Po. Ja, ja, je. Ta që situatën e veta ka se me situatën e okej. Se unë nuk shkoj t'jak marrë njëri tash siç bën ai.